Te qeja e Prizenit tek rruga e Saraqeve, e cila udhëhiqet nga sheja Abedin Sheu në Teqen Alvetie, rrezaton fizionominë e një shtëpie pritëse me zemër të madhe si në fillesat e besimit Halveti. Vendi faljes në Teqe ka marrë trajtet e një objekti përplot kaleografi e lutje kuranore, fotografi historike të personaliteteve të familjes së kësaj Teqeje. A i duke folur për mikrofonin ton, tha se tarikatët si tarikate janë të organizuara në përteqe aristane. Pas perandorisë Osmane, ato teqe janë kontrolluar dhe ruajtur si një traditë besimi. Tarikatët si tarikate janë të organizume në për teqe kryesore ose teqe asitane, teqe që janë teqe bazë të cilat e kanë prut atë tarikat në vend. Edhe kjo mas daljes së perandorisë Osmane për e këtujt, ato teqe prap kanë funksionu në qatë formë, edhe janë majtë, dhe më thonë, në atë kuptimin, i kanë pas nën kontrol ato teqet cilat ajo teqe i ka hapë. Për shembull, po folim për teqen tonë, këtu në Kosovë na kemi dikon rreth 12 teqe që janë të hapuna prej teqes tonë, edhe ato teqe janë, sot e kësaj dite, janë halate lidhuna dhe vendoset shehu ose e tjera, do më thonë, bëhet prej teqes tonë. Kurse sa i përket kohës e komunizmit, se ishin a i flet. Ajo ishte një periudhë e keqe që kishte kaluar komplet populli shqiptar. Ajo është një periudhë që muj me thonë që është periudha më e vështirë që ka kalu komplet shqiptarët, pa dallim feje. Mirë po, vlen me cek që në si islam kem kalu pak ma vështirë se fe tjera. Këto a kom thonë gjithmonë dhe do të vazhdoj me thonë. Atëherë ka qenë sheh baba jam edhe kom 100 herë prej babës që me dërtet kanë qenë kohë vështira. Unë elhamdulillah nuk e kom rri ato kohëna, po baba thoshte që në kohën kur ka qenë ajo bashkë më e vështira, na para teqe se kemi pas një person që gjithmonë ka shënu se kush ka hija dhe kush ka dalë në teqe dhe kjo është lajmëru ku të vendi posaçëm edhe atëherë persona që kanë hi në teqe janë marrë në pyetje, ndoshta edhe kanë shku në për burgje e tjera se si ligjërisht nuk ka qenë ndalume, mirë po me presionin që është bo, faktikisht edhe në teqe nuk kanë arë njerëzit. Po nuk është që nuk kanë arë njerëzit prej tute, po nuk kanë arë njerëzit prej porosisë së shehut, se shehu i ka porosit, i ka thonë mos hajden në teqe, se është qashtu koha që na du të kalojmë këtë kohë, edhe kështu që është shku atëherë baba në për vizita, edhe kështu është, që shme thonë, është amortizu ai presion që është bo. Lidhur me çështjen e sofizmit, pas viteve të 90-ta, mund të themi se jemi dëshmitar dhe ato i pa rrethonat, to i pa edhe rrethonat të cilat tashmë falen në xhami. Po kështu edhe në tarikate ka pasur një vërshim masovik. Me frymën e viteve të 90-ta jeton sofizmi dhe mund të them se është bërë një rizgjim dhe kjo vazhdon me traditën e vjetër, ka theksuar Sheh Abedin Sheu. Ato e kem përjetu edhe vetë, e kem pa që kur në për xhamia në gjuma kemi pas vetëm një saf, mas të 90-tave ajo ka fillu edhe më mbush, sot më edhe nuk mujnë edhe nështë mos me shku me kohës, mujnë më falë edhe mrena. Pa tjetër që ka pas edhe në për tarikate ka pas një rizgjim edhe një vërshim masovik, me thonë, që njerëzit kanë qenë pak ma të lirë, edhe nuk ka pas që si presione që kanë qenë të mëhershme, ka qenë realisht me qëto edhe mbjeton sot edhe sufizm me qëto vitet 90-ta, se për ndryshe gjeneratat që e kanë përjetu komunizmin veçen plaka. Dhe me thonë, aty është bo një rizgjim i madh që edhe sot e kësaj dite vazhdon ajo traditë. Esenca dhe zënafilla e tarikateve është i gjithë tarikati një edukat fizike dhe shpirtërore dhe kjo tradit ende vazhdon pohon ai. Mesazhi tha se është i thjesht, por tha uroj që islamit të mos keq përdoret.